Me kaluar të ardhurat totale në buxhet rezultuan 115 milion euro më pak se plani. Pjesa dërmuese e mos realizimit, gati 100 milion euro, erdhi nga mos mbledhja e tatimit mbi vlerën e shtuar. Drejtoresha e përgjithshme e tatimeve Dalina Ibrahimaj paralajmëroi kontrolle të rrepta këtë vit. Ajo tha se për të shmangur abuzimet, inspektorët tatimor, sidomos ata të terrenit, do të pajisen me një tablet e cila jo vetëm do të gjurmoj vendodhjen e tyre, por do të mundsoj edhe automatizimin e procesit të vendosjes së penaliteteve. Ata do të pajisen me sistem GPS gjurmimin në mënyrë që të kontrollohen në çdo kohë ku janë, nëse është në përputhje me autorizimin e kontrolleve që ka lëshuar institucioni apo jo. Për diskutuar me këtë për këtë çështje në studio me ne është bashkuar Ilir Sallaku, ekspert në drejtorinë e avokatit të tatim paguesve. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Duket këto sa herë ka kështu aksione të tatimorëve trëmbet biznesi më një herë, ndoshta edhe më të drejtë për shkak të çfarë ka ndodhur deri tani. Duket se është ndërmarrë një nism sa i përket këtyre tabletave GPS-it. A mendoni se kjo do ta minimizojë abuzimin e tatimorëve ndaj biznesit? Praktikisht një nismë e tillë është për të mbështetur, sepse fund e fundit ajo i shërben edhe marrëdhënieve midis tatim paguzve dhe administratës tatimore. Praktikisht ka pasur goxha ankesa nga tatim paguzit lidhur me sjellje jo të hijshme deri edhe në veprime mitmarrje me të inspektorëve tatimor. Shumë raste të tilla nga sa jemi në dieni neve janë ndjekur, janë kaluar edhe deri në ndjekje penale nga administrata tatimore, nga drejtoria e përgjithshme tatimeve. Dhe janë marrë masa shumë prej tyre dhe janë larguar nga administrata tatimore, pak të nga sa jemi në dieni të këtyre veprime. Pra, ne përgjithsisht ne mbështesim. Është një nismë që vlen për të përshëndetur jo vetëm nga ne si avokati tatim paguesi, por përgjithsisht edhe nga biznesi dhe nga të gjithë strukturat e tjera. Është diçka që normalisht kontrollon çdo lëvizje të punojësve të administratës tatimore, të konkretisht atyre që punojnë direkt në terren dhe kanë marrëdhënie drejt për drejt me tatim paguesin. Pra është diçka vërtet që ja vlen të shtesësh. Pra kjo do t'ju ndihmojë ju për të raakorduar ankesat e bizneseve me praninë e tatim paguesve? Normalisht që po, është fare e qartë, sepse fundi fundit çdo veprim i kontrolluar i shërben në të mirë të punës, i shmang çdo mundësi abuzimi, janë kushte optimale për të menaxhuar direkt punën nëpërmjet një sistemi të automatizuar. Pra, është një avancim goxha i madh teknik edhe jo vetëm për të kontrolluar punojësit, por njëkohësisht edhe për mënyrën e të masave ose të veprimeve që bëjnë direkt në teren tatim paguesi nëpërmjet aparateve që ata do përdorin, tabletave që kanë. Gjithsesi një gjë e tillë është përdorur tek policia e shtetit, por në fakt gjithmonë njeriu e gjen mënyrën për të manovruar me pajisje të tilla. E vërtet nuk është se nuk mund të ketë veprime të tilla, por normalisht ne i bëjmë thirrje vetë biznesit që raste të tilla të denoncohen. Normalisht përdorimi i GPS-it mundson direkt të kontrollosh se ku ndodhen punojësit e terrenit, punojësit që veprojnë në terren të tatimeve. Dhe është fare e lehtë për ta kontrolluar. Normalisht këtu varen edhe kushtet teknike, si thua është lidhja me internetet të tjera që janë problemet të cilat për kushtet e kohës nuk është se janë edhe aq të avancuara, por përdorimi një teknologjie të tillë vërtet që është pozitive. Një nga problemet në fakt në Shqipëri është edhe heshtja ose pranimi dhënjes së rushfetit ndaj kësaj. A janë shtuar rastet, a ka një ndërgjegjësim më të madh të biznesit për të denoncuar qoftë abuzimet, qoftë korrupsionin që bëhet në kontrollet që ushtrohet, sepse kjo kam shtypin do i ndihmonte të gjitha palët për të adresuar sa më saktë problemet. Është vërtet normalisht në kushtet e një legjislacioni fare të qartë, tatimor, tatim paguesit i kanë mundësit edhe të zbatojnë, të njohen dhe të zbatojnë regullisht ligjin, njëkohësisht kanë mundësin edhe të ankohen. Heshtja nga tatim paguesit do të thotë që është bashkëpajtor, në këtë rast ne nuk i përkrajmë dhe ne nëzisim tatim paguesit që të bëjnë, të denoncojnë këto raste.
Ne kemi pasur goxha raste denoncimi, jemi drejtuar drejtorisë përgjithshme tatime dhe strukturave përkatëse brenda për të hetuar rastet dhe ke vërtet kanë konkluduar disa raste abuzive, të cilat janë përcjellë edhe prokurorisë për veprimet më teshme, kuptohet. Dhe kështu, domethënë e vërteta është që përmirësimi dhe modernizimi i teknologjisë normalisht do të minimizojë edhe veprimet abuzive. Kështu është edhe për policinë e shtetit, nuk është se janë rastet siç mund të kenë qenë më përpara, dhe ato sa vinë reduktohen, njerëzit ndërgjegjësohen, ne punojmë që ti ndërgjegjësojmë njerëzit, janë struktura përkatëse pranë drejtorisë përgjithshme tatimeve, siç është shërbimi i tatim paguesit, i cili përpiqet në një farë mënyrë të orientojë tatim paguesin drejt denoncimit të rasteve konkrete. Këtë e bëjmë edhe ne si mision që e kemi për të mbrojtur interesat e tatim paguesve në lidhje me abuzimet që administrata tatimore i sjell këtyre. E rëndësishme është edhe të krijohet besimi ndërsjellët, mendoj unë, mes biznesit edhe institucioneve. Ne për këtë punojmë dhe duam që të arrijmë. Përveç kësaj, ne kemi bërë dhe sondazhe me tatim paguesit, kemi marrë feedback nga pyetjet që kemi bërë dhe realisht këto kanë qenë mjaft pozitive në gjykimin tonë, lidhur me ndërgjegjësimin e biznesit për të denoncuar çdo rast abuzimi të punësve tatimor ndaj tyre. Faleminderit që ishit me ne. Ju faleminderit juve.